Sot festojmë me zemrën plot gëzim festën e pavarësisë së Shqipërisë dhe shërimin e andeut ton të dashur. Dy festa të mëdha që ndriçojnë historinë tonë si dy yje të kuq në qiellin shqiptar. 28 nëntor, dita e flamurit, 29 nëntor, dita e lirisë. Shqipëria jonë e dashur sot buzëqesh plot krenari. 113 vjet më parë, në mëngjesin e 26 nëntorit 1912, në qiellin të katërt të Adriatikut, Durrësi, qyteti ynë i lartë, i cili ka qenë gjithmonë zyrtar i lirisë shqiptare, griti me krenari flamurin kuqezi. E gritën mbi të Durrësit duke shpahur bashkimin e Shqipërisë së lirë. Flamuri i Skënderbeut u e vici diell mbi det. Kaluan vite të vështira, por tursakët sudërzuan kurrë. Në 14 nëntor 1944, pushkat e lirisë jehuan në çdo rrugë të qytetit dhe Durrësi u çlirua flamuri kuqezi u ngrit përsëri, si shenjë fitores dhe dashurisë për Andeu. Ju ftoj të ngrihemi të gjithë së bashku dhe të këndojmë himnin e flamurit. Shkoj pica shqiptarë dhe luftoj për dirin Andeut ku do pështoj Osman. Skënderbeu është e tim, i manquar dhe i dashur për popullit tonë. Ai vëti vëndi për shumë vite dhe për shumë kujtimi e dashurie për Shqipërinë. Sot, shqiptarët e kujtojnë me këta ai si eroj kombit. Trujo qyteti bekuar, prite Skënderbena, po vjen si pëllumbi shkruar të shpëtojë më vena. Shqiptarët që shpëtojnë ka zgjedhë keqe të uqisë, edhe ty të nderojnë që e kreu i Shqipërisë. Ka pastrima shqiptarë që sutron me syri kur, në zemrit e tij ka zjarr, ai është i urtë, i trim e burr. Mirë se erdhe o verë që na prurë mirësinë dhe për shumë vjet të tjerë zbukurov Shqipërinë. O moj bashkë Shqipërisë që më rri duke me tuar, pa i shpesh rrobat e gjithë, a ridite e rrua. Zbardi fushën rriti malin nga armët e trimërisë, ingëllik zbahet kali që si mbretnë e Shqipërisë. Dita e brisë, që vendohet mbi përpara flamurit tonë. Kjo tokë është e jona dhe do të mbrohet në shpirtin e gjatë. Fitore nuk është imja, por e të gjithëve. Për Andeu luftojmë, për arbërinë e lirë! Si plena e ndonjë të sotit, por e
dashur që punuan për gjinin e popullit dhe për dashurinë e ateut. Ata shkruan libra, hapën shkolla dhe luftuan për Shqipërinë që të bëhej e lirë. Naimi me penën, Samio me libra, Tirada me këngë. Fal punës së tyre u ruaj gjua shqipe dhe u forcua dashuria për kombin. Por si kanga e zogut verës që vallëzon deri të prillit, por si ati i fladjerës që të mëngjitet trangëfillit. Por si bala e verës, por si gjama rëzësjetar, por si ushtima një të meti, një ashtuar gjua jonë shqiptare. Në përgjuhë shqipe botandare, kam i njohë se të fisju kini, kam i njohë për shqiptarë, trimanca si kur se kini. Prandaj pranë doni fisit, mali, bregu edhe marcia, prej nga e gojë sot brohasim, Dita e Shqipërisë. Sot është dita e madhe, dita ku do të filloj të mësoj në gjuhën tonë. Me këtë abetare do të mësoj në gjuhën e nënës, në gjuhën e bukur shqipe. Sa bukur që tingëllojnë gjua jonë mësuese. Gjuha jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e verë. Sonja mësuese, nuk ka fjalë, nuk e besues të shje këtë ditër. Më në fund do të mirë tanë do të mësoj shqip, dhe të ruami gjakë këtë shkronja. Ashtu do të bërë që dita e diturisë mos të shuhet më. Gjuha është typi në kombi, ku shumbet gjuhën, humbet veten.
Ishte një akt i rëndësishëm jetnik për popullin shqiptar. Ngritja e flamurit kombëtar në Vlorë përfaqësonte fitoren e përbashkët të gjitha trevave shqiptare. Në aktin e 28 nëntorit 1912 u përcaktua e drejta pa mohueshme historike e kombit shqiptar për të qenë i lirë e i pavarur në trojet e veta, krahas popujve të tjerë të gatishullit ballkanik. Ismail Qemali ishte një patriot shqiptar. Ai së bashku me patriotët e tjerë punoi shumë që Shqipëria të bëhej e lirë. Me 28 nëntor 1912 u firmos deklarata e pavarësisë së Shqipërisë. Në Vlorë u ngri flamuri kombëtar, duke shpallur Shqipërinë në shtetet e pavarur. Në ajo ditë flamuri në Valan krenar, si simboli i lirisë dhe bashkimit kombëtar. Vëllezër shqiptar, pas 5 sekullobëri, sot vjen dita e madhe. Sot në këto kohë të shenjtë ne shpallën para gjithë botës se Shqipëria është e lirë dhe e pavarur. Ja flamuri Skënderbeu, ai që palviti dikur për liri, e ngriti sërish lart në qiellin e Shqipërisë. Bravo Shqipëria! Bravo Ismail Qemali! Bravo Ukri Kuqezi! Mirë se jemi festë e bukur, festë e ngjyrës së Kuqezi, festë e Lara me gjak trimash, festë me emrin pavarësi. Mbarë shqiptare kudo janë, me një goja të arojnë, roftë e qoftë Shqipëria, pavarësia, festa jonë. Ri ullur dhe u plak, la me rat, la me gjak, 1000 vjet histori, më shumë robë sa liri. Vetëm qanë e rënkon, projët e veta i kërkon, buza, vetëm i fuskesh, për shërbit në arme të gjesh. Nga çdo anë vjen dhe i burit, në ditën e flamurit, nga çdo anë vjen dhe i primit, në këtë ditë të bashkimit. Jam Kosova e Timëri, luja bukur e Shqipërisë, në qoj isa shpirti luj, e datë të dhe flamuri. I liridës jam i lirë dhe i lirë du më mbet, për çfarë do lloj gjëvajiri Shqipërinë se ja përjet. Jam Uqini, jam Malësia, mamët e re dhe i liria, jam Malësia e ditë gjën lullit, jam Shqiponja në balë të flamurit. Tum që atjeta në Shqipëri, unë jam qabi të këtivi, Shqipëri të qopë shapan, të fatët e më këtë janë. Jam Persheva nën moj, nuk mund më të duroj, jam flamuri Kuqezi, stritot më në robëri. E dashur në të Shqipëri, jave një përsi, të fara nga mëngjimtarët, do të tjesë margaritarët. Larë në dhetën e mërkimit, shumë sofrën e bashkimit, unë në ditën me vërtetë, robësh me Shqipëri për jetë. Ni sa muri e balon,
një kohë zymë për Shqipërinë, qielli me re, rrugët me trishtim, por në zemrat e shqiptarëve dizet një zjarr, zjarri i lirisë, nga malet e fushat, nga qytetet e shatrat, bitë e Shqipërisë morën armën në dorë për të shliuar vendin e tyre të dashur. Shqipëria nuk të rrimë në këmbët e huaja, ne do mbrojmë me gjakët e me shpirt. Në çdo shtet të vonë, do të dëgjohet kënga jonë për liri, për adet, për flamurin kuqezi. Se nuk thesh në shtëpi, nëna po të pret me los në sy, kur do të mbaroj kjo luftë? Son ditë gjithar Shqipëria, kur ajo të jetë e lirë, në atëherë do të kthehemi në shtëpi, në buzëqeshjen e fitores. Mos u trishto dhe pa ka mbetur. Binte mi trima, populli është me ju, në çdo vatër ngjitet shpresa, në çdo zemër e dashuria për Adel. Ja, ta ynë kuqezi, unë ngrit pika kundër shmove, u zhvash mbiteve në popullit. Rrof Shqipëria, rrof 29 nëntori, larti dëshmorëve. Jetojmë sa të zonë, shqiptarë kudo ku jemi, me krenari të pistonë, për flamurin që kemi. Gjaku në dëshmorëve, se harrojmë dot lotët e nënave me shamin me kokë. Krenar për liri që lau KDT, për lirin e veti që gëzdëm sot. Dridhet toka më, dridhet në këmbë, ku kujtojnë fëmijët maleve pa ngrënë. Ku kujtojnë me dëshmorë që kim bë kjo dhe ka mbire lule me aromë mbire. Të lule të jetës të ardhen pretojnë, të thëmen të bukur për para ka qojnë. Ky flamori kus me ndërë të pandemike, qipja dy kënat lartë në lartë gjitët. Ai e thjeshtë shumë Shqipërinë dhe njerëzit e tij. Në vjershat e tij kishte për Shqipërinë adell dhe dashuri për të. Jetën e tij kaloi duke shkruar dhe mësuar të tjerë të duan vendit e tij në të mira. Vjershat e tij na kujtojnë se të duash adell dhe të thotë të jesh udhëtar dhe i forësuar për të mirën e tij. Shqipëni mojnat e dashur në natë, të kam në zemër natë e ditë, për ty kusë në shpirtin ti gjaku mi djerë. Të dua shumë në vendi, me male, fusha, deti blu, dhe roj për ty të punoj për ty, se jam shqiptari dhe krenaran për do shku. Adhen të dua fort, si dritë e së vetit, për të punoj, për të besoj, për të roj s'do ti të gëzit.
fort që të jep biri i Shqipërisë është ndera më i madh. Nga Skënderbeu te Ismail Qemali, nga Rilin Klasik e Partizanët, të gjithë kanë luftuar për një ëndër, ka këtyre burrave të mençur e të guximshëm, ne sot jetojmë në një vend të lirë. Gëzuar festat! Ne t'ju gëzojmë festave edhe me një kërcim nga grupi i vajzave.